ish kandidati për presidenti FIFA's Mohamed Bin Hamam, ka fituar sfidën e ti i kundër vendimit për përjaçtim të përjetëshëm nga futboli për arsye se u kishtë dënë rrëshfet votu e zve gjatë sfidës të ti me zeb blatar për postin e presidentit të FIFA's. Edhepse gjukata e arbitrajit sportiv dekleron se nuk është plotësisht e bindur për pafajsin e Bin Hamam, Dështimi i hetimit të FIFA-s në gjetjen dhe servirin e provave përfundimtare të nevojshme për të dënuar ish kandidatin për president të organizmit më të lartë drejtues futbolit e detyron gjukatën të ashpallatët pafajshën për korupcion është rasit i pikë kur nuk provojë do të fajsia. Me gjithatë, Mohamed Bin Haman edhe pse i pafajshëm nuk mund të rikëthej të pakton edhe për disa kohë në zyrën e ti si presidenti Konfederatës Aziatiket Futbolit, pasi veda jo e ka pezulluar këtë javë për 30 dit nga detyra. Problemet e ti me dretësi sportive njësën gjatë konkurimit për postin e presidentit FIFA së për presidentit aktual Zeb blater. Gjatë asaj periudet disa arbitra dekleruan se u ishte ofruar rrëshveti majmë nga i binamam për votën në favor të ti. Këto deklarata bën që FIFA të njës njëtim nga vetë për fundimit cili të qojnë vendimin për përja për jet nga futbolit të Mohamed Bin Aman. Vendimi nuk u pranua nga jakuzuari cili tha se Blatër ka orkestruar të gjithë këtë skandal që të vazhdoj të jetë sërish presidenti FIFA-s dhe premtoj se do të qonde që është në gjukatën arbitrajit, e cila nuk e vërdetoj do të fajsin e ti, redimisht anulloj vendimin e përja shtimit duke bërkështu që Blatër të ketë sërish një rival për postin e presidentit të FIFA-s, një rival që a e një mirë.